Kemi zhvilluar një program të ri online për mësimin e gjuhës serbe, i synuar për punonjësit e institucioneve publike. Duam t'ju ndihmojmë të zotëroni shpejt dhe lehtë shprehjet themelore të gjuhës serbe që hasni çdo ditë në punën tuaj. Pavarësisht nga niveli juaj aktual i aftësive gjuhësore, bëhuni të sigurt që pas përfundimit të këtij programi do të jeni në gjendje të komunikoni me klientët tuaj dhe të jepni informacione themelore në gjuhën serbe. Përdorimi i kësaj platforme është i thjeshtë. Duhet të regjistroheni, shkruani emailin tuaj dhe emrin e institucionit ku punoni dhe pasi të merrni emailin e konfirmimit, ndiqni udhëzimet e mëtejshme. Programi përmban mësime video dhe audio, ushtrime të të shkruarit dhe të kuptuarit, si dhe teste të njohurive të marra. Shpjegimet e shkurtra gramatikore dhe shembuj të shumta janë në dispozicionin tuaj. Në nivele të reja do të kaloni pasi të përfundoni me sukses testin në fund të çdo mësimi. Fjalori ynë digjital me mbi 4000 fjalë në të dy drejtimet është në dispozicionin tuaj, si dhe kurse të shumta të tjera të gjuhës. Pas përfundimit të kursit, automatikisht do të merrni një certifikatë.